E vetë që një pjesë të rrugës në hyrjet e Prishtinës, përkatësisht në fshatin Mazgit, ka rrëshqitur dheu për shkak të punimeve të një palje tjetër. Lidhur me këtë, zëvendës ministri infrastrukturës Hysen Durmishi thotë se janë në pritje të vendimit të OSHP-s për nënshkrimin e kontratës, por që OSHP-ja aktualisht është jo funksionale për shkak të mungesës së bordit. Kronika në vazhdim sjell detaje. Është bërë mbi një vit që kjo rrugë është në këtë gjendje. E gjithë kjo si pasoj e gërmimeve që janë bërë nga palë të treta, të cilat shkaktuan edhe rrëshqitjen e rrugës. Për këtë, tashmë Ministria Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës e ka dërguar lëndën në gjykat. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Hysen Durmishi ka sqaruar se janë bërë të gjitha analizat dhe shqyrtimet e nevojshme gjeologjike dhe se ka përfunduar hartimi projektit, por janë në pritje të organit shqyrtues të prokurimit për ankesat të ndonjë pale, por që ndërtimin e saj e pengojnë edhe kushtet atmosferike. Ne e dim se ende nuk ka bërë të OSHP-s dhe po e presim këto afatet ligjore që janë do të me pritë 30 ditë, mandej nëse ka ndonjë ankesë në gjykatë administrative në mënyrë që ne ta nënshkruajmë kontratën. Por pavarësisht asaj se OSHP-ja nuk është funksionale për shkak të mungesës së bordit, Durmishi sqaron se janë në pritje të kalimit të afatit prej 30 ditësh që më pas ta nënshkruajnë kontratën. Edhe pse nuk ka bërë të OSHP-s, ata angazhojnë një ekspert i cili e jep një vlerësim për ankesën që është bërë atje. Dhe autoritetet kontraktuese mund të marrin për bazë, po dhe mund të mos e marrin për bazë interpretimin që bën ekspertin këtë rast, mandej mund të ta nënshkruajnë kontratën. Kështu që ne jemi duke i prit të kalojnë këto afate ligjore në mënyrë që sa më shpejt ta kemi kontratën e nënshkruar. Për shkak të rrëshqitjes së rrugës prej më shumë se një viti, një pjesë e saj është bllokuar dhe është duke u shfrytzuar vetëm njëra trasi për qarkullim të automjeteve.